Të dashtën dhe të shtrejt, motra dhe vëllezër. Ja ku afrohet koha dhe mbërrin në mesin ton hana e re e Ramazanit. Të gjithë ne presim atë moment fatlum, ku nëpërmjet minareve të qytetit ton, me akshamin e kësaj dite, thirrjet më të madhe Allahu Ekber, drejt namazit, por edhe drejt lajmit të gëzueshëm se hana e re e Ramazanit tashma është shfaqur në mesin ton. Dhe krejt bota bahet Ramazan. Dhe krejt atmosfera e jonë mbushet me dritën dhe bekimet e këtij muaji të shumë pritur, për të cilin lexojmë se po ta dinin njerëzit vlerën e Ramazanit, do të dëshironin që krejt jeta e tyre të ishte Ramazan. E për të cilin mësojmë se sikur njerëzit të përkushtohen siç duhet në ditët e Ramazanit, do të kuptonin se ato nuk janë thjesht ditë të rëndomta që pasojnë njëra tjetrën, por një shkollë e mirëfillt 30 ditore që e merr përdore njeriun për t'u lartësuar drejt vlerave më të larta të besimit, të altruizmit, të dashurisë e të mirëkuptimit, të paqes e të harmonisë në mesin e njerëzve, të dashtën dhe të shtrejtë. Është momenti që nëpërmjet adhurimeve tona, përkushtimit ton dhe angazhimeve tona të përditshme, të bëjmë atë që pejgamberi alayhi salatu wasalam kërkon nga gjithë secili prej nesh në këtë ditë të bekuar të Ramazanit. Tregojeni Allahut nga vetja juaj më të mirën. Le të tregojmë Zotit ton aftësinë që kemi për të kthyer nga drita e udhëzimit të tij. Le të na shërbej ky muaj i begat i Ramazanit për të ripërtëri besimin ton, për të rikthyer drejt vlerave islame, për të cilat lexojmë se pa to kjo jetë nuk do të kishte asnjë lloj shije. Le të na shërbej ky muaj i begat i Ramazanit për të rregulluar marrëdhëniet tona në familje, marrëdhëniet tona farefisnore, marrëdhëniet tona shoqërore dhe le të shërbejë çdo moment i këtij muaji të begat për t'u lartësuar gjithë secili prej nesh në rrugën drejt dashurisë së Zotit. Le të na shërbejë ky muaj i begat i Ramazanit për të forcuar lidhjen tonë të pandashme me Kur'anin familart, i cili nisi të shpallej në këtë muaj të begat të Ramazanit. Prandaj le të kthehemi nga Kur'ani, le të kthehemi nga drita e tij, për të cilin lexojmë nga mendjet më të ndritura të historisë së njerëzimit, se ky libër është me të vërtetë pishtari i udhëzimit dhe rregullatori i jetës mbi faqen e dheut. Le të na shërbejë ky muaj i begat i Ramazanit për të kthyer me vëmendjen tonë drejt skamnorëve, të sumorëve, njerëzve në nevojë, për të zgjatur dorën e bujarisë, bamirësisë, me sa të kemi mundësi